njeriu është produkt i mendimeve të tij. Ai bëhet ajo që mendon. Me këto fjalë plot peshë të madhit Gandhi, po e fillojmë ecjen tonë. Të përshkuar rrugë të gjata në për të cilat kanë kaluar figurat e mëdha të shtetit tonë. E filluam në qytetin e bukur të Mitrovicës, ku takuam zotri Enver Hasanin. Ai na mirëpriti në shtëpinë e tij të lindjes në lagjen Tavni. Prej nga e filloi rrëfimin e jetës së tij të pasur me plot ngjarje madhore. E nisëm kështu. Në vendi ku jem ne, do në thotë është lagja Tavnik që është qytë, para të është qytë i Lirida, dhe pjesën matë matë të ministime kam kalu këtu, do në thotë në këtë shpi, që jetën të është vlaut i dytë, që ne jem dhe kur duha shtu, do thotë tja jetën vlaut gjithë këtë pronën e vjetër. Lagja qytë Jakub Ceraja, do thotë që ka pas tri shpi ndjes pas, ka qenë ndërshkimtar sigurisht më të mirë, më poetit më të mirë të shqiptarëve në Jugosllavi. Unë e shpesh krahasoj me Lazgush Paradecin e shqiptarëve në Jugosllavi. Dhe ka qenë disident për kohën, do thot, një ndër njerëzve sigurisht më të perceptuar të sistemit të mapashëm komunist. Kështu do thot, në borë ditën e dytë, natën e tretë është vrarë pas fillimit të sulmeve të NATO-s kundër saqeve sërbe. Është vra nana ime, do në thëtë, ndjes pas këtu në derë shpisa tje, prej granatave që kanë orë kësisht nga pjesës veçanit, do në thëtë, nga atë pjesë. Disa harda është varrosë në varrezat e këtu të fshatit Zhabare. Atër po vazhdojmë dhe tash të pjesa tjetër e lagjës, realisht pjesa e poshtme. Na të regot qka të kujton kjo lagjë më shumë? Une për shumë qka, do të të moshatorë që të sot jënë shumica për tyre, nuk jetojnë këtu, jetojnë në botën e jashme. Për shamë si që thashë në djesë pas të shqiptari i njoftën Jakub Ceraja, gjithë me si fëmi e kujtojnë, do të të mas gjithë vizitë që vinte për shamë në Tito ose dikush nga ose nga eveniment që ndodhë të kështu në rëndësia të e Zëllanin, përshkak se konsideroj si personi rëzikshëm dhe vend të policia mërë dhe nësi fmi kësishëm duke lujt e shikonim dhe e përshim ka shkru, kërë përshim do në të sepe marim Agjen Jakub, përshim do të sepse ka shkru diçka përshit një kështu atër ishte në të dhe ne e shikonim në vend të kesh. Pas taj, pas përfundimit komunizmit, taj ka pas një status të ndë një pjetet jashtëzakonshëm në social, në mesin përgjësisht në botën shqiptare, por dhere atër ka qenë personi, bëse në ndër personi ma të anate muar të botës të jetës njerë, ose si me thonë botës letrave përgjësisht në botën shqiptare në dyonë të këfilit. Nga shtëpia e vjetër e zotri Hasanit, ecjen e vazhduam në për institucionet shkollore. Kjo shkollë dhe të është ndërtu, nëse maj men, dhe të men gjerata imin, dhe të ndërtu dikon në fillim ose në mes ditëve gjerëta, që si që është sot, si që jetë, dhe me këtë amën, dhe të nuk është nuk ndryshuar. Unë kam pasë institucionën e parë, Zaidi Estrefe, në cina ka qenë shoqja e një vjesë pasë Zaidi Estrefe, një prej intelektuali matë mirë, dhe thotë që ka pasë Kosovën. Qdo pëshim, dhe thotë, ka pasë, para se të fillon në mësim më shmollë, që shesë një fara, masa ndaj ka qenë një sheref një diku, ka qenë një tunerit parë, një kështu me shiku të filma statik, do thot, me pare, në jetë me shiku, do thot, ka qenë. Që që thasht, librat për shamull atëherë, fillun me dalë në Shqipë, një kjerë kërëmave,
e teksteve të fillore, do të dhe i djenim fillim vitit. Zakonisht kur ne si që kam posën për shumë vlezërit me ty vite në dërmjet, i runim do thot librat për gjeneratën. Dhe i bartnim prej gjeneratën tjetër për të. Keni bëjtu në një aktivitet këto cilin mundesh me kujtu? Po, për shumë ka qenë një loj orë të poezi si organizanëm, për shumë i kem ka posën një loj mini teatr, masane i kanë qenë garat për matematikë. Keni marrë pjesë ju nga ndonjë të këtyre aktiviteteve? Keketsue, keketsa të rritësht të thot, për me më pregadit kërësisht për këto këfizet e shkenca shëqërore, me entuziazë matë ma. Masa ne ka qenë ajo që quaj slet në atë kohë, edhe pregadit për ditë lindjën e shliderit komunist Jugoslavë Titus, 25 maj zdoherë, dhe thot, me mujtërë pregaditëshim për me bo sletë në qëndrorë në stadion. Masë ndëj muzikë për shamën, kam posë orë të muzikë dhe kam posë aktivitete mjaftë posërë. Ma herët më tregova që pikërisht kjo shkollë nëmërën edhe figurat e lartë të shtetit Kosovës. Për shamën, Bajram Rëgjeti ka kryu këtu shkollën. Gjithë do thot Mitrovicës shumica e këtyra publike që kanë qenë do thot kanë kalu në këtë. Në këto ambientet e shkollës? Ambientet e në këtë shkollë, do thot. Pashtë do të që tash që ajo e shilë ato për basketbol dhe për futbol. Gjindë në fushët. Ajo fushë, është një që shumë si shka qenë. Keni pasur drejt ju më te përsa komunitetet e tjera të shrytëzoni këto fushat? Po, do të thotë po. Pasi që këto kanë qenë edhe më herët? Pak sërë, do të thotë edhe më lezështë, përgjësisht gjithmonë... Kam bizotru shqiptarët. Do të thotë, keni farë kodi heshtur, ku kemë dalë ne me lujtë, do të thotë ta kanë ikë, ose për shavën nuk kanë najtë, ose do të thotë anasjeltas. Në treguat edhe pjesën e shkollës fillore, do të vazhdojmë tek gjimnazi ku keni përfunduar. Në këtë shkollë, do të ka jepë si gjithë profesorët universitari, si për shumë në gjithë pasë në panitë. Profesori që është gjallë Murat Bejta, Zahiri Istrehës, se pashë dhe në gjithë pasë kërë i arsitarës të një të parë. Zahidës, Masandej Rësh Diplana, Masandej Musa Gashi, gjithë presot që sot një pjesë të përëma të rinë, në Toma Gjallë, presot ma eminentë që kanë jabë si në dëtë në këtë shkollë. Jeta kulturore, si se thashtë edhe këtu ka që edhe mirë, ka pasë mëramet shëshërore, kështë që... Aktivitetet ndryshme. Qëka ka vequ më shumë këtë shkollë? Po, e pezomë këfizat e diturisë, si garat e diturisë. Që kanë qenë të organizuara? Janë të organizume. Në këtu ka qenë një kohë dhe normalja, bashkë me njëve ka qenë normalja. Pezomë, asatër është fërë bukur shkrim, përvec drejt shkrim, është fërë bukur shkrim. Pra ka qenë endome veçanë, si lënë bukur shkrimi? Ata kanë qenë vitë 5 gjenerata fundit, pasa ne u hekë. Normalja ka qenë shkollën e mund të thamë sa sot një fakultet, ka qenë edhe gjimnazit, edhe shkollën e mesur, po ajo veçanështë. Ata kanë qenë jashtë dhe kënë shpirt artistik e di, e kanë po zakon dhe thotë me qenë se ishë në gjeneratë, e për ditë e fundit, ditë e pasë, i marrë që sofrët edhe ajo pjesa, ndim akoma është me 4 ore, e kështu në rrugë, mërshën me hangërë dhe thotë, atër s'ka po sërë makinave... Po, e keni shfrydzu këto ambijente. Po, ne si në bitë parë dhe në tot ishëm triju me u që ditëshëm në njërën e sjelës tyre, në thotë. Pra kujtime shumë të bukra dhe nga kjo shkollë. Shumë, jashtë zakonit dhe të bukra, të thamë kujtime nostalgia, po atë entuziasm për mësimat të ashtu dhe të bukra. Unë kam diplomu në të atë e kartë shumë, një 6 mujë kam punu në shkollë kënes me Zveçanë, në shkollën e mjetë ekonomikja, kërë kam të një të atë. Masa dhe në maj vitit të vjenë, të atë e pasë, kam punu në gafë 2 vite, në një firë drektare që ka të rëshu të luftë, e ka qenë në mbretën drektarë, në ndër
transportet në Jugoslavijë, zyrë kam pas, pas të ndërtesë, të shumë të regoj, i kam pas në të zyrë, kam qenë për pasmus ligjore. Pasmus ligjore në përton të... në përton të... përfasimin e organizatës trektorët lux në, në për gjukata për kontestë të, si shkontestë civilë, për kam pas rrasë edhe për gjithë një prej funksionarëve të saj vjetë dhe gjithë me problemet të që kanale. Dhe kërko kam qenë në lux të i të i gjithë, kam qenë aty kam qenë në studime për diplomive në Beograd atëherë. Sa vite keni bë studime në Beograd? Kam një vit i gjithë. Dhe kam pas vjetë Tem, pas taj pjetin drejtën kam vazhduar në, në Ankara në Universitetin Gjurkent, të kam bom masterin në kjo, në magistraturën në dytë, sepse pare në kam kry në fakultet në dytë në drejtën tjetër, në drejtën në drejtë civile, si shush. Të drejtës civile? Po. Dhe që ajo, në vërtim dhe pjesët që shumë i ka qenë, ne për pare kam thonë, do të thonë në kohën e vjetër, e kam thonë Gjadrami, i Zhakovicit, sepse ai banari për, që ka qenë në sërbë të Zhakovit, por mas nuk të do thot është nacionalizu dhe i ka takue, i ka takue shtetit, dhe këtu i kam pas dhe vëllë këtë pati me parë, këtu i kam pas zyret, ka qenë puna ime e parë në, si tush, në administratë. Në Ankara kam shku në të 96-2001 në Universitetin në Gjurkent, që është Universitet në Bërkantar. Pas një në Universitet në Bërkantar, dhe në Turqi, por edhe në bot, në rejtinget i Bahën. Aty kam ndaj 5 vite, Billy Vajza ka lindë atje, në Ankara. Në Ankara. Dhe të fëdy pjetë vjetë në Shtëmbinde dhe unë në në verë të një provizë në skuparën që sot i kapën në superiore. Si e kujtoni sot Ankaran? Ankara në kohë kur kam studiun, Ankaraja ka qenë në thotë të ajo Ankaraja Ataturk, për si shuhet dhe të Turqia Kemaliste, që ka ndryshu shumë, në thotë veçanërisht me Erdoganin unë, si që shohë, besoj që shumë qka që kanë qenë parametra kemalist kaprish dhe Turqia sot nuk është ajo do të është Turqi ma jo po e theksuar fetare dhe unë besoj që dhe aji universitet ku unë kam studiu dhe ka pas profesor ndërkëmtar për ta zonë për Peki Sinjeri këta qenë edhe në kemë bajt në Peki Tjashme Cikën Ligerata Norman Stone në kam pas bashkëmentor në temë edhe master edhe në në doktorat dhe këtë profesor tjerë për shabë që në i përmeni me renome në dërkontare. Masterin e dytë për që magistraturën i dhe kam bënë me drejtimi të fatot për shkak se drejtimi civil për shakimi unë nuk ishte i përshtachim sepse është një lami i kretës ishtë tjetër. Dhe unë... Keni pasur mundësin dhe ta bëni këtë ndrim? Po? Dhe në doktorat kam pas studime, në pas studime dhe doktorat të një sistem amerikan gjasin 3-5 vite, në 5 vite është grejs ma shumë nuk të lejo në ma që registrojnë. Doktoratën temën e kam pas për vendosin, do shbëtu në vijen 2003. Atër nga të reguat shumë për punën tuaj, kisha dash me ndalë edhe pak tek pjesa e kur ju keni ligjëruar, keni qenë profesor, njeni si profesor me botime të shumta të librave dhe botimeve edhe ndërkombëtarisht. Ndërkombëtarisht, po, ashtu është. Unë në shkencë shoqërore do të thotë prej gjeneratës tamë, jam sigurisht që se këta të rritë është kam jam një produktiv, po për flasë për gjeneratë, do të thotë kam sigurisht ma shumë për më të botën, në është Kosovë, në botën shqiptare, lamin e shkencëve shoqërore dhe vazhdoj do të thotë të portali se për tirit akademik i kam kryt gjitha. Ligjërata kam majt në Harvard, në Bolion, kam qenë ligjërata kam majt në disa universitet Turqis, në Tashëshën Lituani, Maj, në fakultet juridik. Keni ligjëruar dhe në Kaliforni? Në Kaliforni, për shamën, San Diego. Në tërgoni pak për këto pjesë, një nga një. Po, të më thonë, ata zakonisht ligjëratat për shamën,
rrotat jashtëmon zakonisht aty më intereson me ditë për shkakun të sistemit një ditë për shtetin e Kosovës për standardet e Kosovës për shkakun të drejtat e njeriut. Masa ndek për çështën e trashëgimit të Jugosllavisë. Edhe kam shkuar shumë edhe kam ligjëruar tash. Vazhdo në ndët ligjërosh. Në këtë jam jam i bukirat për Graz, të ta bëjnë një ligjërat, një cikë ligjërat është pak për që është një trashtimit të ishë Jugoslavi, sepse ato e në tema që jenë cikur matematika, të trashtimi shteteve, jo vetëm i ishë Jugoslavi, për gjithë shka është standardi njëjtë, nuk ndryshana. Te ne, ajo gami, ka qenë, dhe më thonë, vetëm që është mësunë në katedrë ose në librat gjërat bazike, por jo ndo një thëllim të madhë. Dhe unë intenzivisht e marrë me atë që nga vite 90, në të njënë kërë është bëmë ndimi pari asoj që është Komisioni Arbitrajit ose Komisioni Badinter, dhe ajo është një temë që ju interesën ku të qofë në botë për të i ditë të përvojë të Gustavë, për po nëse ka në ndë një progres të kriterëve ose normave në trashëgimin dhe. Ajo qka është qka vrejët, dhe në të është që rastë i Gustavis ka posë njësë specifika që i ka zhjetë njësë qështë që nuk e zhjetë në një vjetë të shumë në Afrikë ose në vene tjere ku të ndonë prishja ose të një shtetëve të reja. E kam ndonjë detaj në të cilën dua të ndalem, e di që jeni një prej themeluesve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, o kthyem pak në histori. Na tregoni pak për këto kohë. Do të profesorin e ndjer nga ty dhe isha me profesorin Sëmon Meha, profesorin e respektuar dhe plët tjerë, do të se një hinë gjitha se ka qenë brigade njerëzë si kush në të të natën të pishë komunizmi, ne e prishëm atë të shuë lida socialiste dhe unë kam qenë në një grupë të shokë që jetë të të tani, atje edhe një gradualit të në bëndë dekë, në dhe të këshimë një cakë, pasë në në pasë një kohë, në dolaj në somë një gjashtë të muaj, është të mëllua dhe është një permanent dheri një dekë, dheri se kanë vratë të të njësë masë të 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 isha, që unë besoj një hovica, Mitrovica i ka jashtëzakonisht shumë bërë se për këtë angazhmonë të politikati dhe asoj gjeneratë dhe është për të di dhe të shumë pak përmene, shumë pak institucione ose aktivitete asocion me amën ti, alim dërko që unë dhe se e ka qenë dhe është figura ma emblematike e intelektualit në politikë, e intelektualit që është për të shumë për interesin e përgjësë për zëtë në dajnë punë me sakrificën në jetë se ka në planë dhe shpisë të kush me kaptuat që kush me nga ona e regjimit të diktatorial të Milošević-it. Atëherë ka posë një entuziazëm që unë dësë është një papërsërët shumë, sepse ajo atër ka qenë divizje, ka posë divizje nacionale, jo ashtë shumë antikomunisti si ka qenë gjitha vane të lindis, për ka qenë dhe pëse e vaj tonë, e dhe posë pëse është të vejshë gëndë të lektuar, për shamën, më të mirë që ka posë këse në në të kohë, gjitha nivellet, në nivell qëndronë dhe nivell lokal, vaj entuziozë, për shamën, pasni pare, pasni kompenzim me 99% e kohë të ka qenë në vizje, dhe të ka organizimë një të paralelë, gjitha se gëndë, për shamën, në nuk kemë ndonë asë në hapsinë, ka posë problem të këshmë shatër në shalë e dhja të felë se lasë të zonë shkëshmë me në i pajtu të gjatëmesët më të vogë në të vejra të më të rona që sepse e dinim që në grimë të Serbia dhe mund të dani këllon të interesat të pribesat të veta të mështë të kjive në Shqiptarë. Ate zotë Jasoni, diri tash vetëm i kemi përmendun pjesët që nga fëmiria, kemi prekur pak edhe shkollimin tuaj, deri tek puna juaj, kam betur një qështje shumë e rëndësishme. Dëshiroj të ndalem këtu, qështja e konferendës e Rambujes. Keni qenë njëri ndër përfaqësuesit e shtetit Kosovës në konferendën e Rambujes. Ashtu është, unë kam qenë këshiltar ligjori delegacionit shqiptar në Rambuje, do të prej fillimit deri në fund, dhe kam qenë prej këshiltarve ligjor që ka
pas akses çdo ditë pa ndërprerje në punimet e konferencës. Ne ka qenë përvojë jashtëzakonshme. Unë përvojë të ngjashme, do të thotë kam pote bosnjak sa kam qenë diplomat i shtetit shqiptar, ministri i jashtëm dhe kam përcjell krizën në Jugosllavi dhe kam pa do të thotë bosnjak duke bërë diplomaci për jetën kohë duke luftuar në teren bilatan në dy fronte, edhe me kratë edhe me sërbë. E ka qenë përvojë kolosale sepse Kosova përfundimisht do të thotë ndërkombëtarizohej në një shkallë që kishte ndodhur më përpara, do të thotë kishte tani kishte letra se tush për atë punë. Atmosfera ka qenë mbranda delegacionit shqiptar jashtëzakonisht e rëndë dhe do të kur e kujtoj më vjen keq prej raporteve ndërmjet leadershipit përgjithsisht Kosovës. Pasaj kohë, do të në një kohë që Kosova për gjaki, Kosova kalante në për situata jashtë zakonisht të vështira. Dhe ju e dini, ajo punë nuk ndodhi në Rambuje, nuk ndodhi do të të në shkrimi, por u deshë shtyjet për një kohë për njësa ditë ma vonë, të korrekuar në shkrimi, unë nuk kam qenë, sepse ajo dhe qështë e masandit, qështë e ceremonisë. Dhe për kundër faktit që ishte një ndërkombëtarizim, sa i përket letrave, Rambuje nuk ka qenë premtuese, sepse kishte, do të thonë, dokumentacioni ishte për një autonomi të thellë, substanciale, në cilën ruhej, mirë qartë ruhej sovraniteti sërbë. Mirë po, mira e Rambujes ka qenë që pjesa e sigurisë, sepse Miloševiqi nuk i besoj, ka qenë, do të thotë, e pa përbishme, dhe thotë nuk mund të përpije nga ona sërbe, nuk mund të përtypi sepse aja nuk të të okupim të forcët natës kësoj dhe të teritorit Kosovës, kështu aja në fakt ishtë edhe jetë e kodë fatu jonë sepse sërbë nuk e në nëshrytën dhe erdi derit e ndërhyrja natës. Pastaj më kujtohet një rast në ditën e fundit kur nuk e në nëshkrunin. Me qenë se une kadri veselën e kam pasë në zonës kur kam jepë mësim shkollë të mesme në gjimnazë, përmes tine kam njoftë Hashimin dhe këta tjertë, nuk e në nëshruen të Rambujen dhe kështë depresion nga gjitha onë përfi dhe delegacionin me cilin kështë arë dhe aj në një miru izolu një moment dhe në thotë asë për këthyst që i këshin marë nga Prishtina qoftin ata që ishin me zyre amerikane ose përkëthys të UQK-s ose përkëthys të LDK-s, ata nuk dënin të i përkëthejnë ma, dënë thotë që të ushe i zyrunë dhe edhe më luti mua më tha kom nevoj me full me media. Në fakt ka qenë ajo që keni pa në AFP-ja e japë në Rambuje, ka qenë paracitja parë publike e ti, e Hashimit. Ta sepse po më kërsnojnë sërët e shalin, fynin, në fakt, ata kur pishin një katë maral, do në thotë, ditë e natë, s'leshin gjotë zesë, të ush pa ofendu. Edhe e këshin kërsnu, tha shfarë do të thush, tha do të thënë të kekte e këte, tha po më kërsnojnë e kjo është pa pranushme, unë nuk jem qësë se në nëshkuj, për kom obligime tjera dhe kështu diqka, do në thotë, edhe i thamur po hajde me muë, edhe gazetartë para këshirës e Rambujes, aty si që rrinë pub, edhe unë e shkova ju thash anglisht parman, i thash këna i djali atje, thash që është të shefi i UQK-s, thash edhe po ka nevoj, thash me u prononcu. Akoma pa në byllune, si të është bon tërë ata aty edhe pjesën tjetër vese e keni pa ati në qizim për shtangë që të mune vazhdo me folë dhe e thabë, në thëtë atë që kërcënime dhe sjelit e pahishme të sërbëm. Unë për vete ju e dinë, kam qenë ashtë dëkonisht kritik nga Rambujes edhe në lidë në doktoratin tim, por edhe në avon deri me shpallin e pavarësis, pëse? Sëpse unë gjithmonë kam pasur një frikë, si kërso që e kemë gjithme që qështja sovranitetit Kosovës mund të ndahet me popuj tjerë. Sovranitetit Kosovës i takon poplit Kosovës dhe përpasoj gjithjen barabartë, por në qofë se në këtë sovranitet
specifikohet një popull si synohet sërb, për shamu, për mes asociacionit ose për mes modalitetet, mekanizmave tjerë. Kur thëmë asociacionit, në e dinu kam pas dhe kam mendim që problemi është I statusit të kuvendit sërb që e miraton, atë që e shprevu letin e qytetarëve sërb të Kosovës. Dhe kjo parën që në qofë se ata cilësohen si element konstituedhë, ata I kryen bazat për një autonomi teritoriale cila herë do kurdo do të thotë si që kemë pas në vitet stavajta do të thotë Prandaj, dhe ju e dini ne në ishu është pavijanet se kemë thonë ne kemë thonë jemë konstituedhë në fakt e realiteti ka qenë që Kosova ka qenë pjesë në letra pjesë sërbis me gjitha te, ajo e autonomia ka kryu një identitet administrativ, politik, kulturor, gjusor, thys, në gjithë aspekt, Kosovë e cili ka kryu gjitha para kushtet për me më bo shtetë sovran dhe I panvarëm, dhe thot. Për në dyshe, për të posishin që ato kormizat, viteve 70-ta, ne nuk do të kishim, nuk do të kishim, dhe thot, pavarësi me këtë formë, me këtë identitet që e kemë sot. Ky identitet I Kosovës, identiteti kushtetuzë, teritorial I Kosovës, pak a shumë, është ka aty originën. Jemi në Prishtinë, prej Mitrovicës kemi kaluar në kryeqytet për të marrur edhe disa nga kujtimet tuaja gjatë jetës që I keni kalu këto. Në Prishtinë do thotë kryesisht pas luftës kam fillu me jetu, në ndërkohë që ne kemi jetuar prej vitit 99 deri 99 kemi jetu jashtë, nuk kemi qenë në Kosovë, kryesisht pjesën më parë kemi kalu në Ankara me familje, gjatë kohë sa kam qenë në studimet e master 2 të doktoratës. Në ndërko, kurse në Prishtinë kam filluar edhe të shohën punën si asistent fakultet një rilik me një tëtor 1987, duke ju falenderuar dhe kam qenë asistent I procedurës civile, një sigurisht një prej presarëve, prej ashtëntarën më të kompletuar të Universitetit Prishtinës, profesori Faik Brestovci, si në aspektin shkencor, patriotik, moral, nëse do një dhe të pamorë, do në tëtë, ka qenë intelektualisht udhërrëfyesi, jem kryesor dhe sigurisht njerëj që më shumë të kanë ndihmu ose kanë kontribu në ngritjen time intelektuale për shkallë dhe unë jam mirë njohës. Profesori Faik Brestovci është tash në pension dhe për duhet ti ka kaluar përveç me jeme sigurisht për mi 20 gjenerata. Gjindemi pikërish në ambientin e shtëpisë suaj ku ju posedoni një bibliotek të tërë dhe të regoni që është vetëm një pjesë e asaj se shfarë posedoni. Po, kjo është që s'kam ku I do... S'keni hapsirë të mjaftueshëm për bagajin që keni. Në të dikatë një pjesë në Darmusë në Mitrovicë, në të dy janë saktu, një pjesë në fakultet juridikë, në zyren në fakultet juridikë. Këtu I kam vetëm ato që janë drejtë ndërkomtare dhe kushtetuse, pjesën ma të sitush literaturën ma elitarëve cila më hynë punë të në punë të përbëdeshme qofë për ligjerata, qofë për përgradite, për diqka për punime ose për përgradite për jashtë kur shkojnë për ndë një konferencë dhe sitush e majë do mos da ofër, normal të shi përveç këtyre në pjesë, kam një pjesë punë të matë literaturës akses, literaturës dhe literaturës e elektronikë. Kjo kryesisht është literaturë, pjesa tjetër e literaturës, përshamë literësie, histori dhe kështu me radhjen në Mitrovica atje. Kjo literatura profesionale është jashtë zakonisht e shtetë, në zakë kënështë ata që një një din, me sotarisht një pjesë 10% talora, jo vetëm sot, dhe si student, të të mund, e kam shpenzu, e kam në një libra, për para ka pas mundësi në I është Jugoslavi për shumë me edhe me kredi atëherë me është më dohën gjitha botimet e rilinës kanë qenë botimet jashtë në kanë shumë. Do po vëka qenë në mjërë më e vështirë, se sa në ditë e sotë. është pak më e vështirë, do të në sepse po të temë literatura profesionale është literatura rralda shumë e shtrajtë, zakonisht është shumë e shtrajtë. Si gjithasht do të të një fillim, unë kam punue si asistent në një lanë tjetër, do në procedurë civile dhe masterën ose magistraturën e pare kam nga e lami. Kështë e masterën ose magistraturën e dytë, dhe doktoratën e kam nga e lamia e ngushtë.
ndërkombëtare, në ndërkohë që votimet, do të thotë përfshi edhe librat ose shkrimet, i kam si të thosh 50-50, një pjesën e drejtës ndërkombëtare, pjesa tjetër është e drejtës kushtetuese. Kurse një përqindje, vëmë një libra dhe disa punimin që jë mbutu në ish Jugoslavi, është nga lamia e procedurës civile. Aja nga unë përcenu, kam qenë fillimisht të specializuar, më pas taj dhe kam rivazhdu në një drejtim që është tërsisht ndryshme, që dhe qështja e procedurës civile më kanë dimu shumë kur kam fillu punën në qyqytare dhe kryetare që kanë kushtetu, sepse qështja procedurës paka shumë është qështje e njëtë në gjdo gjykim qofte e kushtetu, se penal kështë njëtë si tush njëtën protokoll, njëtën frym, njëtën shpjet. Dhe ka qenë dhe të një përvoj shumë mirë përse në... Atër, Zotë Reasoni, për deri sa e filluam këtë biset për librat dhe gjendemi në ambientin e librave, kisha dash me fillu me botimet tuaja të para. Kur po, keni botuar për herë të parë? Unë kam botuar për herë të parë dhe të të punimet shkencore në revistën e drejta dhe në fakt para asaj në një përmbledhje të punimet fakultet juridik për ndryshimet kushtetuese në 88-ën. Do të thotë ka qenë ai punimi i parë që ka folë për aspektet ndërkombëtare marrëdhënieve të Kosovës atëherë si pas asoj kushtetutës vitit 1974, sepse filloj një ofanzive sërbëve atëherë e regjimit Miloševiće për heqin e asoj autonomia dhe ne si fakultet i rritik patëm organizu një simpozium shkencorë dhe atëherë më botu një botim veçan që atëherë ka qenë botim institutit për kërkime shoqërore dhe juridike fakultet i rritik që ma tani është nuk existon. Efektivisht, fakultet juridik është përpjekje për ta rikrijuar atë institutë më e madhe që mbledhi atëherë shujt Banka Popullore, ku është sot qeveria, është majtë në katën e parë ai simpozium. Dhe kanë qenë gjithë profesorët edhe asistentët e fakultetit juridik të asoj kohë, një pjesë më kremasë atë djena koma. Ma pas taj, dhe thëtë, kam botu në revistën e drejta dhe dikur ma vonë dhe thëtë jashtë në për në Shqipëri, në Turqi, në Gjermani, në Amerikë, kryesisht dhe thëtë në revista që janë specializuara për marrëdhënie ndërkombëtare, drejtë ndërkombëtare dhe për çështje kushtetuese. Atëherë, Zotë Reasoni, në ambientin ku po qëndrojmë për momentin dhe po zhvillojmë këtë bisedë, po shoh shumë dekorata, mirënjohje, a mundesh pak a shumë disa prej tyre me i përmendën ndërkohë ne po i marrim veç pamjet e disa prej tyre? Kështu është. Do të thotë ajo atje është fotoja siç e shihnim në rreshtin e dytë, fotoja e nonës sime të ndjen që është vrarë. Në atje disa foto të fëmirisime të klasës fillore, siç e shihnim atje në arsimtarën. Pra i kujtën një të kujtime që vetëm dje i kemi përmendur dhe gjatë bisedës sot i kemi në përmjet. Ajo përshamu dhe Emilin Davidit është kam marrë në Grenadë. Të tjera të jënë kërësisht vëratët ose si rektor ose dhe ato atje ose kërë kam qenë kretari që kam kështetuse. Ajo e shqinë është para një ave, kam marrë në shkrunë dhe data 18-7 orë. Pa sot të pibim 10 ditë. Në Seul të Koreas Jugut e ka marrë nga një NGO globale që merret me ajo aty do të thotë ajo që është e hapur. Është një NGO globale që merret me paqe dhe unë jam antari i Komitetit për Drejtën Ndërkombëtare që kem hartuar dhe unë jam një prej tyre që kem hartuar një deklaratë për paqe dhe ndërprerje të luftës. Kjo është, do të thëmë, ndarja e çmimit që mua është bënë doktoroni Skauza në Universitetin Kogjaili nga rektorja e Universitetit, do të thëmë, në nëmë e të marë 2013. Në Izmir të Turqis. Në Izmir të Turqis, po. Kjo është ligjerata në Akademinë Diplomatike të Vienës, këto për sistemi kushtetues të Kosovës, po. Është në Akademinë, kryetari Akademisë. Kjo është me një këtë ndjesë pasol brukën, dhe thëtë njerën kërësorët pasis një Shqipëri. Aja tja është ligjërata në Harvard,
ajo që të bëtë të nëse mund shihet të po. Është i gjëratë në Harvard. Tashi, këto jënë pjesë nga doktorata ime. Këto, apo duke. Kjo së që dashë është nona në djesë pas që ka, ota që ma ka në rafë. Kjo është një piktur, do në thëtë, grafike Vienës vitit 1900. Këte ka marrë, ma ka dhe në doratë rektori Vienës. Kjo është, si që tashë, profesori me presidentin Jajaga, profesori Faj Grestovci, do të njerit që më shumë t'i kam bërë për njëtën ti me intelektuale dhe i cili do të ka pranun në 1987 si asistent. I këto e një mirë njohje në Mitrovic, gjitha ojë që shqiptare dhe jo shqiptare, për kam kry mandatin e rektorit, ajo është femiju, kërë që është është kandidat për kryetarë komune, ka pa në organizu një pritje për muhe, një letër ndere dhe një pikturë. Pas i ka marrua dhe ishtë në ndërkohë që jem zjedhe dhe kryetarë gjukate dhe dhe pas i kësha marrua. Kjo është e parlamentit të studentët se kam qenë në rektor. Kjo është atër ka qenë Mergjim Lushtak, kryetarë i parlamentit. Këto është në Georgetown, në Ligerat. Kjo është letër ndërë, kjo që duke të këto që e në shfu qëta e në gjithë. Kjo është njëta me këto? Gjithë këtë që është lija civile e komunës e Mitrovicës, të nështë qëtarë dhe i shqiptarë. Kjo është Ligerata, do të thotë para se me hy në kjo është në Harvard Ligerata. Ajo është kur kam qenë diplomat i shtetit shqiptar, kam punuar në institut jashtë, që përfaqësues i qeverisë Kosovës që është udhëzuar në ekzil nga doktor Bojan Bukoshi. Kjo është në Pentagon vizitë zyrtare, ajo është në Kongres e fundit, kurse ajo në State Department, kurse ajo në NATO. Ishte ajo xhami, kjo është sinagogë, aty do të thotë ku është sot xhami e këtër Sultan Ahmet, apo si quhet kjo madje. Ka qenë koincidencë fare rastësishme, djesë pas Aredin Hoxha ka qenë rektori universitetit, ka pas ndeshje dhe ka vdekë në Greqi. Dhe atë vetë koincidencë fare unë në atë vetë të akademik jëmë pranu dhe bashkë me dy kolegë tjerë nga patënda atërë dhe kështu ka qenë se si asistenta gjithëmorë ka 2-3 vetë në një zyre, kurse në profesorëve ka pasur atërë dhe sot gjithëmorë kabinetën ose zyre. Lejmërimi për ligjeratën tim në Harvard, aty ku e ke në pjesë. Këto. A në Suiza është një për dytë, Rubini. Do të reason, jeni prej vitësh profesor. Po. Dhe keni nxerur gjenerata dhe shumë juristë të sukses shumë, se vlerësoni nivelin e juristave në këto ko, tani, në Kosovë. Unë besoj që... Kemi gjenerat të mirë, të interesuar për juridik? Ne, përdalim për shumë për vendeve në përëndimur që ka mesatarën e mirë, ne mesatarën e kemë ma dopë shumë, por të ne është një përqindje për shumë një 10% në gjithë gjenerat që jenë t'jash dhakashëm, në thonë, të jenë t'jash dhakashëm mirë, t'jash dhakashëm që dhëma ta që punojnë me ta, dhëma në talmo që kam punë. Një pjesë e tyre, ma vogër studijarët ose në master ose ka posër atë në doktorat, dhe është knasi, sëpse s'ki problem me i treguë njëherë, vetëm njëherë i treguën me psikologjin e punës, dhe nuk ka problem, nuk ka problem dhe thot për me amendonë. Unë besoj që për po klasë për standarët përëndimore, që për këtu në rajonë studijarët ato një paka shumë njësi që të vendeve fëqinje nuk odë në një dëndën substancial që unë isha në për konferenca kur takohëm me këta të vendeve fëqinje nuk ka një dëndën që me thonë që me... Në thonë jemi një nivel për nga mësimi me studentet e vendeve tjera.
Atëherë gjendemi në oborrin e rektoratit. Në qershor të vitit 2006 ju zgjodhët rektor I universitetit. Na tregoni pak për këtë kohë, për këtë pjesë. Para prakisht para se të zgjodhë rektor, dy apo dy muaj më herët kam qenë dekan I fakultetit zgjedhur, fakultetit juridik dhe vazhdoreqe për të zgjedhur rektor. Dhe rektor kam jam zgjedhur 26 qershor 2006 dhe kam marrë një mandat deri në 26 qershor 2009 kur jam zgjedhur kryetarin gjykatës kushtetuese. Kur kam marrë në pozitën e rektorit, kam qenë bëj pjesë në rektorit, në rektorit matrit të Universitetit Prishtinës. Dhe kur jam zgjedhur unë ka qenë pjesë e restaurimit ligjit, sepse ka qenë një gjendje kogja kaotike në rrëth universitetit, menajmentit, të kështu me randa atë kohë, për shkak të politizime të skajshme. Si keni qëndruar ju në kodët e këtyre situatët që kanë qenë në universitet? Në atë kohë kam mbajtë si shdijet dhe thot një qëndrim një ashtë kënështë neutral ndaj qështje politike, në randë para është reflektu në politikat e regjistrimit të shqedini, në politikat e regjistrimit në kohën tim, asë njëherë nuk ka pas, asë një kontestim në fakultetet a zonë si qështë mjekësia, stomatologia, arkitektura, ndërkëtaria, psikologia, kur nuk kemë pas do të kontestime, kategorita e luftës me qenë se për nuk ka pasur legjë, me ta do të kemë pa arritu një marveshtje dhe ashtë zakonishtë korekte do të që aje pun nuk shkon, do të nuk shkon me lista sepse mund të abuzohet dhe ata kanë në fillim e shkanë rezistu, për valon ka pas mirë kuptim dhe punën e parë që pa ta bëha tërë do të ka qenë një dhe një bifet, kanë qenë në proces në njësi akademike, klasi qerë dhe ku zhvillosh në aktivitete e fort dëshirushme. Në unë I pa ta ngrydh me qenë se edhe hapsirë kështë në nevojë universiteti, dhe gjithë ato e mba klasa dhe të është larguë prej universitetit, prej hapsirat të universitetit, një loj aktiviteti që zhvillohë aty që nuk ka qenë, po them, një kanëshëm shumë për si ka posi e një universitetit. Projekt tjetër që ka qenë dhe bëhat vend, ka qenë plagjati dhe një luft, akume plagjati, është përgjithsisht problemi gjitha universitetet, por të na ka qenë dhe është vëksuar e pësatu 3-4 vite, sa kam qenë unë u patë në dërprej, ju edhe një pjesë. Sa keni bërë ju konkretisht për këtë pjesë? Pisa vi kemë pavarë titujt, do të thotë se jenë avancu me libra 100% do të thotë plagjat. Pas një kohë, do të thotë, kur pashë e shësëria nuk është e pregaditur për një luft, ndaj një dukurije tjilë të shëmtuar, dhe pashë e mund të në primitivizm tonë kulturore që e gjemë nga njëherë mund u këthy si luft ku në qërim në hesapesh në dërmet vete dhe unë e pashë mund të abuzom dhe pa ta luft senatin që t'i këthejmë titit me qenë se ishte pa drejt që ka 2-3 vetë për njësi akademike t'ju merë në titin në ndërkohë që se sila njësi kishte edhe ma të zi se atarë në të këptim për fatkesh dhe ka dhe në thotë që edhe sot është prapo a themë është është një dukuri që shoqëria e Kosovës Serbe Kurdo nuk ka çare pa ballafaqu, sepse është dije që prodhohet, e cila është dije fals, e cila është dije është tjetër kujt, do të thotë në atë dije nuk mund të kërkohet lëvizje për fat. Unë besoj problemi kryesor I Universitetit të Prishtinës do të thotë është plagjarizmi, që sikur makushit të kanë fut kokën në rrë dhe nuk flasin, por edhe gjithë din dhe bëhëm pa adresuar çështje nuk ka, do thotë, nuk ka progres. Në asnjë periudhë të lavdshme, të mëhershme, më shumë stafiri, masivisht nuk është pranuar se në ato 3 vite, do të gjitha në misit akademike, atë nuk ka pas lish për në stratifikim, ka pas raste për shumë juridik, njerëz me doktorate falsë, njën pranuar, do të masani kanë dalë prej procesit, përse mërë nuk kanë pas, do të tjirit, shkencore dhe... Si I vlerësoni këtë pati të këtyre njerëzve që bëjnë plagjaturë? Po, unë po them plagjatura. Kemi munges të informatave neve për me kryu diçka? Shiko të shiko, a di pse, sepse... Kur është problemi? Plagjatura, për shumë, plagjatura vjen si munges e... si të shirë për avancim në djelëse me tjetërit. Unë një amor diçka që ka putu, të kush një am shef autorësim dhe me po të atë. Po pse kjo dëshirë e madhe? Ajo sikur hajnia, ajo është të bëhan hajni intelektuale. Për me përfundu diçka më shkurt, më shkurt, më shpejt, dhe pa munduar. Me pa munduar, por që ajo është dukuria më e shëmtuar, po a them që Universiteti Prishtinës dhe përgjithësisht shoqëria e Kosovës, se nuk është puna vetëm e universitetit, ka raste për shembull nuk duhet të zënvoj, por edhe në roman të azon ke
nga gjatë. Tash logaritë kur dikush vjen romanin dhe do të thotë e lemon, po flas për shkencë, sepse në shkencë manipulimi me literaturë është shumë i lehtë dhe më i pavrëshëm. Jashtë në perëndim për shkakun ka programe që janë që detektojnë. Këtë ne akoma nuk ka, por unë prapë po përsëris është një fenomen i shëmtuar të cilin shoqëria e Kosovës ka dukur duhet të nxjerrë. A duhet që vetëm ligjet të jenë ato dhe këta njerëz të cilët merren për të zbatuar ligjin, të jenë ata të cilët i zbulojnë këto rast apo ne vetë si popull duhet të vetësohemi? Unë besoj duhet me hap. Plagjiatuara është diçka e jashtëzakonshme. Unë besoj duhet me hap debat, nuk është vetëm çështje ligjit, është që ato janë dilema morale, për shembull, që në shoqëri duhet me adresu. Duhet me hap debat kritik shkencor, kritik akademike, do të thotë mes, sepse është nuk është e përfshirë të universiteti. Unë e di atë sakt, në numër konsiderueshëm, edhe i antarëve të Akademisë të Shkencave dhe të Teatrit të Kosovës, ka qenë dhe është i përfshirë atë edhe. Prandaj, ky fenomen do një përgjigje kështu kolektive, intelektuale, dhe se për një që është parakusht për mes, për stagnim. Po që se vazhdojtë kështu, do të keni po PISA ka dalë me një trend jashtë, sepse librat për cilat mësohet në arsimin para universitari, libra që janë shkru me jo kompetencë, ose nga njët jo kompetencë, që është një loj plagjati i flisht që servohet për qëllime komerciale, duke shpresu se hajtë që këta para universitari fort nuk marrë në jashtë. Dhe dhe mas generatë është barë dhe ka ardhë, dherit e aje rezultat nuk ka ardhë. Dhe atë dhe thotë, prapo e thëmë, ajo është strush kanceri i dijes në Kosovë. Edhe një të fundit pa lën edhe oborin e rektoratit, kësha dosh një pyt, ju ka lën diçka në memorin tuaj këtë vit 2006-2009, pra sa keni qenë rektor po, në këtë ambient? Po, më ka lën sepse unë kam pas pasparimi, se arrua të me student, do thotë kam pas gjitha përfajsus edhe të opozitës dhe të opozitës, nuk kam pas atë njerë në ndonjë shqecim ose ndonjë problem. Kem pas bashkëpunim të jashtë zakonë shumë me senatin. Senati i Universitetit Prishtinës dikum 50 vetë për shqitë student, gjithë kam pas viza për Evropë dhe kem shku në vizita në disa venet Evropës kolektivisht është për të që ma nuk ka pas për para, për mas nuk është për sërit dhe kem pas një bashkëpunim të shqyqyre po që është vazhëm si që është të zëm të ardhurat nga avancimeve kriterit për avancim regulore që i kem bon atë ko për avancim për bashkëpunim ndërkombëtar cilë duhet jetë orientimi, a faqë gjatë strategjim e universitetit që e kam lënë prapat dhe në tëtë. Dhe gjitha ato dhe të po, dhe unë kam kujtime jashtë dhe mira për bashkëpunëtor me cilë të bashkëpunime me eshalon me po ka qërë korekt dhe ke bashkëpunim një. Atëherë po e vazhdojmë rrugëtimin ton drejt gjykatës kushtetuese dhe njëherit vendit të fundit. Fundit, po. Të vend punimit tuaj. Gjendemi në pjesën e fundit të rrugëtimit ton apo të ecjes son, ashtu se edhe emisioni ka emrin Necje. Jemi në oborin e gjykatës kushtetuese, ku ju keni qenë dhe kryetar i gjykatës kushtetuese. Na tregoni pak për periudhën e pjesën ku keni qenë ju veç kryetar. Ashtu do të thotë unë jam zgjedhur kryetar në 26/2009 dhe do të kurrë shtemelu gjykata, si kryetari i parë i saj me garniturën e kolegëve 6 vendorë dhe 3 ndërkombëtar këtu në këtë objekt të duhet mu edhe sot dhe gjykata kushtetuese. Ka biseda deri më tani që e bëm e drejta që pikërisht në muajin që shorin i zgjedhur kryetari rektoratit, gjithashtu në muajin që shorin i zgjedhur kryetari gjykatës kushtetuese, ju lidh diçka me tjetër ky muaj, muaji i qershor? E keni muaj me fat apo jo? Jo, s'është do të thotë fatosh në atërshëm, do të thotë sepse kur jam zjedh, ju dini për mu zjedh dhe rektor edhe do të forë që dhe kryetar gjykatë kushtetuese, sepse dhja kushtetuese është dhja ma sofistikuar juridike. Ajo do të thotë kërkon një CV të pasur, një kredibilitet moral, një forë të intelektuali që dalën do të thotë për mesatarës dhe kështu me rëllën, besoj na drejtëm do të thotë vërësimi, sepse kur jam zgjedhur, unë jam zgjedhur me 2/3 dhe ka qenë një vendim jashtëzakonisht konsensual. Edhe si rektor, edhe si këtu do të thotë për kohën që është konsideruar do të thotë si rrema
ma mirë, po flasë si gjyqtarë, si sekretar gjykate, zgjedhet me votat e kolegëve, dhe derisa kolegët të japin votat, do të thotë që ke një përkohë të brendshme, një kohezivitet të brendshme, unë besoj që e kam pas gjatë tërë kohës, do të thotë qatë konsenzus me cilin kam hyrë edhe kur kam kur më ka kalu mandati, përkundër gjitha presioni edhe në që i kam pas gjatë asaj kohë, kresimi e shantazh në shtu me radhë, por që asë njerë që më kam po pështit asë dohën që të morë. Edhe kam, mas edhe kam marë barë ma shumë se që më ka taku, por që ajo është atyre ime, është të kam familjarë dhe me që jenë pak ma me pas sens për viktimizim, për kolektivin, për miqë, për shokët, për kolegë, bi gjitha me cilë punën dhe ajo është që është që së ndryshon dhe të që është edukate. Me gjithë këto vend punime që i pa, me dim që e një njeri që merë një vendime. E kishë të pasë të probleme se kishë të punuar për dikë dhe të merë një vendime apo urdhra nga dikush tjetër? Unë shpesh ju thëmë e gjithë, dhe thëtë nuk ka ma mirë se njerë me punu me kokë vetë. Edhe gabim, edhe kur gabon, kur punon vetë me kokë një bindje, gjithmonë në fund del ma mirë dhe kështu në ka dalë mu. Me gjithë përshkërësi që kam pasë njetë, kur gjithmonë kam punu me kështu, ate që kam besu, kam qenë gjenime, edhe jam gjenime, sa këtë këtu gjithë gjave, në fund gjithmonë ma kanë ka dalë shumë ma mirë, si sa. Do të thotë prapë që ndronë të kajo që ju të merë një vendime vetë? Jo, dhe një ashtë është. Nuk, ndryshët, do të thotë, nuk me ndoj që intelektualit i ka hije. Intelektualit do të me marë përgjithsin dhe tyrën që i takonë dhe me krypunë. Atërë dhe një pytje të fundet, të gjithë ti rukëtimi, kësha do është me prejkë pak qështjet e fundet tuaja lidhur me gjykimin tuaj. Kishë dashur diçka të potencionit të kjo pjesë? Ja, atë të në thëtë, unë e kam thonë edhe herave tjera e shumë gashëri ordinere, një grupit organizumë kriminal që është në instalu në organin e akuzës, që i kanë bua të osë, do të me urdhër politikë, ma që i kam kry mandatin. Gjatë kohë sa kam pasë, do të thëtë, mandatin nuk asë kënë shme guzu, asë me mëndu. Andaj, po ma që i kry mandatin, do të thëtë, ju keni pa për shamë rast një parë është vendosë jashtë zakonisht pozitiv dhe kjo lidhë sa masi dyshim që përfundon në mënyrë të njëjtë, sepse këtu, do të thëmë, në tranzicion ndodhen edhe këso gjana nga njerëz, do të thëmë, po thëmë prapë që kanë rekord shumë kriminal të theksuar rruga që vijë ordinere, por që njeri do të thëmë duhet me marë ashtu si që është pjesë e tranzicioni, dhe unë asë njeri këtë një panë, nuk kam, s'ka mujtë, dhe për asë një moment, do të thëmë, më nëzjerë prej jetës publike, si që kanë besue me një akuzë, do të thotë të nëzirë për jetës publike. Da e shqie qartë që ka qene kohë. Atër, zotë Riasoni, mi falenderoj për gjithë të rrugëtim që kemi bërë, kemi bërë një rrugëtim të gjatë, një ecje, jashtë zakonisht, dërsa nuk keni bërë më heret ecje më të gjatë, sësa me neve, ishte knatësi që kemi pjesë dhe mësafir të parit e emisionit tonë, pra po e hapni emisionin tonë, diçka për fund, nëse keni, nëse nga kam betur, diçka pa thënë deri më tani. Diçka bukur dhe të dhe se kalim mirë, hajmë deres të unë për respekt. Kam ditë dhe për ju, Me këtë urim, për zotri Hasanin, po e përmbyllim dhe emisionin e parë për të takuar sërish javën që vjen, në po të njëjtën kohë, në po të njëjtin vend. Deri atëherë, mirë mbetëshi. Mirë mbetëshi.